Këto sulme, Edita Tahiri do t'i kishte të zakonshme gjatë kohës kur ishte krye negociatore e Kosovës në bisedimet me Serbinë në Bruxelles. Lëvizja vetëvendosje do t'a gjuante edhe me domate, për t'a poshtruar njëjt si që në lupën e tyre, po e poshtronte edhe ajo Kosovën duke negociuar me Serbinë. Një nga marveshjet e kritikuara ishte edhe ajo e arritur në vitin 2016 për targat, por që derivonte nga marveshja vitit 2011 për lëvizjen e lirë. Në Parlamentin e Kosovës do bëheshin ballafaqime të ashpra mes atëherë opozitarit Kurti dhe negociatores Tahiri. Mos u knaqni me këso aspiratash, ambicje është vogla, do t'i kemi polisët tonë kufi. Edhe në kohë të autonomisë, ke pos polisë në kufi. Nuk është çështje me pos polisë në kufi, çështje është me pos kufirin kufi, që do të thotë shteti jonë më bo shtetë sovran. Dhe mos harroni që këto bisedime që po zhvillohen me Serbinë, nuk është Serbia veç kundër pavarësisë. Serbia është kundër shqiptarëve, ajo edhe autonominive na ka heqë. Edhe autonomia ju ka duk tepras, ajo ka provu genocid në Kosovë. Prandaj, me Dačićin, që është pasor si drejt për drejt politik i Miloševićit, me thonë që pe bëj Kosovën sovrane, është absurd. Me qenë se kam qenë në procesin e bisedimeve teknike, ku është arritur edhe marveshja e menaxhimit të integruar të kufirit ndërshtetror midis Republikës Kosovës dhe Serbisë, dhe duke qenë se kjo marveshje ka qenë publike dhe për të gjithë ata që duan ta lexojnë drejt dhe ta lexojnë sipas ligjeve të Bashkimit Evropian, e kuptojnë mirë se është fjala për kufirin ndërshtetror mes dy shteteve. Në kurrizën e këtij pajtimi për lëvizjen e lirë 5 vjet më vonë do vazhdohej me zgjidhje për targat. Akordim që, siç do kuptohet më vonë, surrealizua për një arsye krejt qesharake. Ishte mes shtatori. Palët, pas 11 orësh negociata, arritën një përfundim. Pika 1 e marveshjes thoshte se janë pajtuar që të mbulohen pjesët relevante të tabelave respektive të automjeteve me dy letra ngjitëse të bardha. Opozita e goditi shumë marveshjen, sidomos faktin se duhet të mbuloheshin simbolet. Po që kuptim ka lëvizja si pas tyre e lirë, përsa kohë të duhet të fshehesh vendin nga vjen, apo shtetin të si e si përket. Qeverit e negociatave me Serbinë, gjithë një nga kanë thënë si po bisedojmë me qëllim forcimin e shtetësisë të Kosovës. Por ne po jemi dëshmitarë që forcimin e shtetësisë për balë Serbisë po mbetet vetëm në deklaratat e Edita Tahiri, Thaçit, Mustafës, Esefundi dhe Vetilit. Në këtë marveshje nuk është arritur dhe akordimin që të mos ketë më targa të strukturave ilegale të Serbisë në Kosovë me inicialit të qyteteve të Kosovës si KM e tjerë, të cilat aplikohen kryesisht në veri të shtetit tonë. Por, ujtia nuk u zbatua asnjëherë. Reciprocitet nuk pati për targat, si për asgjë tjetër me Serbinë. 5 vjet më vonë, çështja e këtyre tabelave me dimensione centimetrash do ngriste tensionet deri afër pikës së shpërthimit. Veriu u ngri përsëri. Serbia ngjiti ushtrin afër kufirit me Kosovën. Thirrje për qetësim nga i gjithë spektri perëndimor. Dhe në fund, një tjetër round bisedimesh, prap për ngjitse targash. Por, mbase, këtëherë, me një kosto shumë të lartë, të cilën ende nuk dihet kush do t'a paguaj.
nasilje na prostoru Kosova i Metohije i nasilje nad Srbima na prostoru Kosova i Metohije ne može da se sprovede bez odgovarajućeg odgovora naše države. Kao što je rekao predsjednik Vučić, martovski pogrom se jednostavno više nikada neće ponoviti. Serbia eve afroi ushtrin, fare pran kufirit, duke qëndruar në gjendje gatishmërie. Nažalost, krizu koju su izazvale upravo prištinske institucije pod kontrolom Aljbina Kurtija, ne može se prikriti bilo kakvom lažnom izjavom. Oni su ti koji su poslali ljude sa dugim cevima, sa oklopnim transporterima, oni su ti koji su potpuno promenili situaciju na terenu i koji su faktički nasiljem pokušali da destabilizuju ne samo Kosovo i Metohiju, već i čitav region. Por as nga Kosova se kishën ndërmend tërheqjen. Ishte një nga të rallat her kur opozita i dha përkrahje të plot qeverisë. Derisa kryeministri Kurti ishte në sinkron me atë që kishte artikuluar gjithmonë, edhe kur ishte kryeministër. Lëviza vendosi është kundër këtyre bisedimeve me Serbinë, pa kushte për Serbinë e për çështjet brendshme të Kosovës. Për çështjet brendshme tona nuk mund flasim me Serbinë, që është armiku ynë, edhe aktual edhe tradicional. Vetëvendosja ishte parti që gjithmonë kishte kritikuar të negociuarit për veriun. Dhe s'kishim pse ta bënin tash kur vet ishin në qeveri. Madje në një seancë parlamentare i kishin kërkuar kryeministrit të atëhershëm Hashim Thaçit që të betohej në flamur që veriun se diskutojnë me askë. Do të jetë sigurim i qytetarëve të Kosovës, cilët kanë të drejtë të jenë të shqetësuar këtyre ditëve të fundit me çka po dëgjojnë, edhe për zërave ndërkombëtar, që veriu do të përfundojnë në negociata, edhe konkretisht kështu duke e pa situatën si kur par djetë që patrulloj ke gjandarmëria e Serbisë atje, kurse forca tona të sigurisë i shikonin me dylbi. Edhe në vitin 2011, në një seancë të jashtëzakonshme për situatën në veri, opozita kishte kritikuar ashpër për qeverinë që i kishte larguar një sitet speciale. Prandaj edhe mendojmë që ka ardhur në një situatë ku më shumë po e bën të kundërtën e asaj që thamë ne. Pra, nuk po vepron që të mos zbrapset, por po negocion dhe vazhdon ta negocioj zbrapsja. Policia e Kosovës dhe njësitë e saj në veri nuk janë zbrapsur prej strukturave ilegale Serbisë atje, por ato janë tërhequr me urdhrin e kryeministrit dhe të Ministrisë së Punëve të brendshme të Kosovës, përkasisht ministrit të brendshëm. Por situata e fundit e bëri qeverinë që dikur nga opozita kërkonte stoicizëm që ta përpi një të vërtet të hidhur. Veriu, megjithatë, është problematik dhe dëshirat jo gjithmonë takojnë me mundësitë. Për 6 ditë me radhë, kryeministri i Kosovës nuk u deklarua fare për media, derisa presionet ndërkombëtare të shumta të ardhura nga të gjitha anët për ulje tensioni e kthim në negociata gjetën mirëpritje në Kosovë, por jo edhe në Serbi. Serbia qartazi don ta militarizoj dhe ta eskaloj situatën. Po sjell deri afër kufirit të Republikës së Kosovës edhe fluturakët e saj, si helikopter e avion të prodhimit rusë. Në përmjet këtyre sulmeve e provokimeve ku përdoren qytetarët Kosovës, Serbia provokon konflikt serios ndërkombëtar. Konflikt ky i cili rrezikon të marrë përmasa edhe rajonale. Ftesës së Brukselit për bisedime, siç dihet, ne jemi përgjigjur pozitivisht. Kemi treguar gatishmërinë dhe interesimin ton për dialog. Presidenti i Serbisë ka refuzuar. Kosova u bë gati për negocim për situatën në veri, derisa po priste Serbin të vinte në të njëjti nivel gatishmërie. Pas 9 ditësh blokad, edhe serbët pranuan. Drejt Brukselit udhëton të krye negociatori nga Kosova Besnik Bislimi dhe homologu i ti serb Petar Petković. Për befasin e shumë kujt, pala kosovare, pas disa orësh takim, doli para gazetarëve me lajmin se ata e arritën një marveshje në parim me ndërmjetësin e bashkimit Europian Miroslav Lajçak. Por ishte pala serbe që endes kishte ndar mendje.
Deri tani kemi arritur të një draft final, i cili pothuajse është dakorduar në tërësi. Ka mbetur vetëm që pala serbe të jap dakordimin e tyre final dhe nëse po, mund të fillojë implementimi i marrëveshjes shumë shpejt. E nesër mja dha lajmin se edhe serbët pranuan. Deri tani nuk është bërë e qartë se çka ndryshoi në marrëveshje që i bëri serbët të pranojnë atë. Dokumenti i dakordimit ishte i shkurtër dhe konkret. Të largoheshin njësitë të elite nga veriu, gjithashtu edhe barikadat e serbëve, derisa kfori të pozicionohej në pikat kufitare. Marrëveshja nga qeveria Kurti u proklamua si sukses i madh. Përkundërse vendosja e kforit në veri e largimi njësive speciale të Kosovës para 10 vjetësh ishte përshkruar si heqje dorë nga pavarësia. Çka duam ne në veri të Kosovës? Duam që ti marrim nën kontroll pikat doganore 131. Mirë po kur thuam ti marrim nën kontroll, besoj që nuk po e mendojmë kforin. Sepse kfori ka qenë në pikat 131 edhe para shpalljes së pavarësisë, edhe pas shpalljes së pavarësisë. Kfori po e zbatën rezolutën 1244 dhe a e dini pse kfori është tash në pikat 131? Sepse është interesuar që t'ja mirëmbaj kufirin me Serbi si kufi administrativ. Kfori po e mbron rezolutën 1244. Ne duhet ta mbrojmë pavarësinë. Nuk e mbron kfori pavarësinë. Dhe kufiri me Serbin bëhet kufi ndërshtetror, jo me kforin atje, por me policinë e Kosovës, me njësitë speciale të policisë së Kosovës dhe me doganat e Republikës së Kosovës. Por të tjera kohë janë këto, të tjera pozicione, prandaj ndryshojnë edhe interpretimet. Gjithsesi, edhe Vučić tha se marrëveshja e bëri të lumtur fort. Derisa ndërkombëtarët e dhan si moment publiciteti, konstruktivitetin e palëve dhe arritjen e një pajtimi. Por kur bëhet fjalë për negociata mes Kosovës e Serbisë, lojtarët shkojnë për lojë me shumë zero. Prandaj, dikush ka humbur në veri. My assessment is that on balance the outcome of recent events. Lërsimi im është se nëse shoqëtohen gjërat, përfundimi i këtyre zhvillimeve të fundit është një fitore për Serbinë dhe një humbje për Kosovën. How it looked to me, the government in Pristina. Siç më është dukur mua, qeveria në Prishtinë ndeshte ta përdor këtë çështje në targave për ta vendosur autoritetin e tyre në veri. Por në fakt, Serbia suksesshëm demonstroi forcën e saj superiore me ekspozimin e fuqisë ushtarake. Demonstrated its superior strength with a display of military force. The European Union and the Americans. Pastaj BE dhe SBA-u dekurajuan dhe Kosova dështoi të arrijë qëllimin e saj, kurse Serbia u ngrit edhe më e guximshme nga ky konflikt. Serbia has emerged bolder from the confrontation. Për profesorin britanik të gjeopolitikës dhe ekspertin e Ballkanit, ngjarja në veri do të ketë dy pasoja kryesore. In the short term, Serbia has returned matters to the status quo. Në termet të shkurtra, Serbia ka kthyer situatën në status quo, çfarë edhe e kërkonte. Ka pasur një pajtim në bisedime për regjimin e ri të targave në kufi, por në të vërtetë ky pajtim nuk e obligon Serbinë asgjë dhe ka mundësinë të refuzojë çdo përfundim që nuk i pëlqen. Can refuse to accept any outcome it doesn't like. European Union. Bashkimet evropian i mungon fuqia apo edhe vullneti për ta detyruar diçka. Edhe në terma afatgjata, konfrontimi i fundit ngrit pyetjen nëse Kosova ndonjëherë do të mund ta integrojë Veriun, nëse diçka e tillë tentohet të bëhet përmes aeroplanëve e tankseve. Any such attempt is met with warplanes and tanks. Edhe për ekspertët brenda Kosovës, marrëveshja e fundit doli si shumë e disfavorshme për Kosovën. Sipas Gazmir Racit, dikur pjesë e ekipit të Edita Tahirit në bisedimet në Bruxelles, qeveria bëri gabim të madh kur negocioi me palën tjetër çështjen e njësive speciale dhe kforit. Nuk është dashur që çështën e kforit dhe prezencën e kforit me diskutojmë me Serbinë. E po ashtu, sa i përket imazhit ndërkombëtar të Kosovës, është dëmtuar me faktin që tashmë në këto dy pikalime kufitare do të ketë forca ushtarake. Por njëjtë si që dalojnë qëndrimet e dy palëve, ashtu dalojnë edhe interpretimet për çfarë ndodhi në veri. Ndryshe nga Les Eraci, Daniel Server, që merret si një nga njohësit më të mirë të Ballkanit perëndimor,
fitues absolut e sheh Kosovën në marrëveshjen e fundit me Serbinë. I think they succeeded in getting the deal. Mendoj se ja dolën dhe arritën një marrëveshje që është e mirë nga e cila përfiton Kosova. Kjo mendoj se është e rëndësishme. Reciprociteti është ideja e duhur, por si dhe kura aplikoni është shumë e rëndësishme ta analizoni për para se ta ndërmerni. Better or worse off is very important to consider before you do these things. Por në fund gjërat dolën për mirë. It's all right. Megjithatë, Server beson se do të duhej që në marrëveshje të ishte patjetër edhe një pikë. I would have liked to see a provision in the agreement for withdrawal. Do të doja të përfshihet edhe çështja e largimit të forcave ushtarake serbe nga pozicionet e tyre të avancuara drejt kufirit me Kosovën. Kjo është edhe kritika e vetme që unë kam për marrëveshjen, por marr në përgjithësi ishte një marrëveshje e mirë. But it's a good agreement. Ngjarja në kufirin kosovaro-serb u përcoll me shumë vëmendje edhe nga fqinjt, sidomos kroatët. Kryeredaktori i Euroaktiv dhe redaktori i Jutarni List Zhelko Trakanjic shkroi një kolumne të gjatë në të cilën konstatonte se Kosova dhe Kurti fituan kësaj radhe. It was one of the situations that Kosovo Prime Minister Kurti made excellent gain. Mendoj se ka qenë një nga situatat ku kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka luajtur një lojë të shkëlqyeshme. Ishte një lojë shumë e mirë taktike nga ana e tij, ku gjeti një çështje të ndodhur në mosën e reciprocitetit dhe Serbia nuk mund të thotë që kjo nuk është diçka që ata duhet të bëjnë. Pra, është një gjetje e shkëlqyeshme, shumë mirë e detektuar dhe ekzekutuar në mënyrë të jetë të mirë. Ndryshe nga gazetari kroat, Raci, që e di nga afër se si zhvillohen këto bisedime dhe prapaskenat gjatë tyre, është i bindur se Kosova gaboi. E para është mos definimi i çështjes tabelave ilegale në kuadër të marrëveshjes, domethënë është kriju një ekstra periudhë kohore prej 6 muajve, që ato do të vazhdojnë të qarkullojnë në trafikun e Kosovës, por do të mbulohen me stikersa. Kjo ka qenë një gabim nga ana e Kosovës, edhe pse në marrëveshje nuk e kanë definuar, por e kanë definuar përmes statuseve në Facebook. Kjo ka qenë një serioze, edhe në një proces të tillë të dialogut, e sidomos me Serbinë, nuk është dashur të bëhen kësi lëshime të mëdhaja politike dhe diplomatike në dialog. Raci sqaron edhe arsyen qesharake pse reciprociteti me ngjitëset nuk u aplikua qysh kohë më parë, por u desh rinegocim për të njëjtën gjë. Zyrtarisht kemi pas informacionin që ka pas probleme sa i përket tenderit për printimin apo shtypjen e këtyre etiketave apo stikersave. Ka qenë një fazë kur ka pas vonesa në përgatitjen e tenderit etj., që ka qenë surprizë edhe për neve në atë kohë. Një vonesë burokratike pa kuptueshme rinisi procesin dhe opinioni është i ndarë në dysh. Serbia e kuptoi se me Kosovën duhet reciprocitet, apo ky është fillimi i një procesi të gjatë dhe të dhimbshëm të humbjes së veriut? Good evening. Is it Serbia will now focus on trying to detach the north from the rest of Kosovo? Serbia do të përqendrohet që ta shkëpos verin nga Kosova. Jo në kuptimin afat shkurtër, por në kuptimin praktik të ditë për ditëshëm. Dhe kjo do të ketë pasoja. BE dhe SHBA nuk do të qenë të lumtura me këtë gjë, por nuk shoh që kanë ndonjë mënyrë reale për t'i ndalur, sepse nuk duan që me Serbinë të ballafaqohen ushtarakisht. I don't see they have any real way of stopping it. Because they don't want to confront Serbia militarily. Kjo po nga gjërat e para disa javëve, sepse ata nuk janë mjaftueshëm të interesuar dhe sigurisht nuk duan të kenë jo stabilitet. Krejt në kohën e kundërt qëndron Trakanjec. One was possibility that Serbia. Gjasat e aksionit ishin këto. E para, mundësia që Serbia të pajtohej me reciprocitetin. Dhe kjo kishte probabilitetin shumë të ulët. Dhe e dyta, që do të iniciante reagimin e Serbisë, reagim të ashpër dhe po kjo ndodhi.
And that reaction was too much. Pastaj ky reagim ishte i tepërt për komunitetin ndërkombëtar dhe Serbia duhej të dorëzohej. Aleksandr Vučić së pari besoi disfat taktike, por në anën tjetër ishte edhe disfat strategjike, ku ai humbi kredibilitetin e tij edhe përbrenda komunitetit ndërkombëtar. Where he lost his credibility also inside the international community. Kurse profesori amerikan thot se derisa Kosova e Serbia bëjnë luftë fjalësh, të vetmit që po humbasin janë vetë qytetarët e asaj zone. I don't have strong feelings about the details. Nuk kam ndonjë ndjenjë të fortë për ndonjë zgjidhje dhe mendoj se problemi i veriut të Kosovës duhet të shihet si një pjesë e Kosovës që nuk përfiton as nga Kosova, as nga Serbia. But the part of Kosovo that is not benefiting either from Kosovo's economic development or from Serbia's economic development, because it's a kind of no man's land. Sepse është shndruar në tokën e askujt, pasi autoriteti i Kosovës atje nuk është i plot dhe as autoriteti i Serbisë nuk është i plot gjithashtu. Unë do të doja të shikoja një zgjidhje brenda asaj që ka kumtuar gjykata kushtetuese e Kosovës dhe vendosje të rendit e ligjit. Qëndrimet e kundërta deri në ekstremet të atyre që komentojnë zhvillimet në veri, tregojnë se e vërteta qëndron diku në mes. Por gjërat kanë lëvizur. Forcat dhe kapacitetet janë matur. Përfundimet se cili do t'i nxjerrë për vete. Hapësir për hipoteza ka sa të duash dhe një gjë është kuptuar përfundimisht. E vërteta e çdo qeverie në Kosovë është veriu i vendit. Ne si njësi speciale sfidën kryesore gjatë intervenimeve kemë në pjesën veriore, po thomë kështu fatkecisht, nashta kjo vjen edhe për shkak të mungesës e bashkëpunimit të ndërsill me ne, se unë e di që sigurisht në atë pjesë ka bashkëpunim policia Kosovës me qytetarë, po ka në nivele tjera, njësia speciale nashta pak është atje pak ma jo e mirë pritëm prej një pjesët, kryesisht do më thomë që janë kushtimisht, po thëmë kështu, janë organizator të veprimeve kundërleqme, edhe normalisht atje enda egziston një fryme e organizimi, do më thëmë një fryme prej anës ty një pak edhe armicore, me gjithë se detyra tona në atë pjesë janë thjesht detyra policore, si që janë gjitha pjesë tjera të teritorit të Republikës Kosovës. Dhe më tonë nuk shkojmë atje me një pretendim ose me një qëllim tjetër, shkojmë thjesht me zbatu një urdhën, me zbatu një diçka që është legjitime dhe që është kërkes operative. Fjalimet groteske të bëra nga lëvizja vetëvendosje dikur se dialogu bëhet me serbët lokal të veriut e jo me Beogradin, se Kosova nuk duhet dhe nuk guxon të negocioj në Bruxell për këtë pjesë, se KFOR-i nuk duhet të jetë në veri por njësi speciale të Kosovës dhe shumë dëshirat të tjera janë mbytur në ditën, kur Besnik Bislimi i hipi avionit e negocioj tërheqjen e njësive elite nga veriu, me qëllim largimin e barikadave. Sa jo normale është situata në veri e tregoi edhe aksioni fundit i policisë atje. Në pjesën e veriut, ne gjatë intervenimeve kemi pas edhe ballafaqim, domethënë të drejtë për drejtë me armë zjarrit, për dallim me këto pjesë tjera, nuk është që edhe në këtë pjesën tjetër nuk ka pas raste, mirë po atje kryesisht ka pas, kemi edhe një fatkeqësisht një jetë të humbur një operatorit të njësive speciale. Normalisht si ndjenja, ka qenë shumë ndjenja e rëndë, më thonë, ka qenë shumë humbje madhe edhe për policinë e Kosovës në përgjithësi, po edhe për shtetin e Kosovës. Edhe kjo situatë paka shumë, po jo e vetëmja, dhe më thonë, në ka pru në një situatë ku ne atje duhet me qenë të pajisëm mirë, kryesisht kemi pajisë për me mbrojt vetën, kryesisht marim pajisë për vetë mbrojtje, mirë po i kemi edhe pajisët specialet që janë pajisë me dedikim, ose me dedikim për përdorim në situata ku njësit speciale intervenojnë. Të pajisurit mirë për të luftuar grupet kriminale që në munges të shtetit
janë kthyer në kartelet dominuese të asaj zone. Kur policia tenton intervenimin në veri, sulmohet me armë lufte. Mas shpërtimit një granatës, do më tënë në pjesën e veriut të Kosovës, fatkecisht një prej dhe granatës ka godit në kukë dhe ka qenë në pjesën e majtë të kukës. S'kam qeni vetëmi, do më tënë kemi qenë 4 pjestarët, 3 prej cilve në ka kapu granata. Policia konfiskoi disa mallra të kontrabanduara, por më pas ju desh të tërhiqej. Derisa depot e mëdha që kanë me tonelata mallra të tilla mbesin të paprekura, përkundërse institucionet e din vendodhjen e tyre. Ne është dosht edhe ashtu të lëndum me operu dikon për rreth 35 dhe në 40 minuta deri në tërheqjen e gjitha pikave, sepse pika jonë ka qenë pika e fundit që është dosht me u tërheq. Po, kemi funksionu jo veçon, ka pas edhe për lecë tjerë të lëndum, dhe më tonë që kemi vazhdu detyren, deri në momentin kër jemi këthy në kamp. Normalisht është pak edhe adrenalina edhe momenti që të ski edhe kohë më marru me lëndimin për deri sa munësh me në gju. Një ndërmarje policore, e cila do të duhej të ishte krejt normale kundër kontrabandës me mallra, dha skena lufte. Çdo ndërhyrje e shtetit të Kosovës atje jep të njëjtat pamje vazhdimisht. Pas disa muajve, një tjetër takim do të ndodhë në Bruxelles. Një që jep zgjidhje përfundimtare është dhënë. Por e kaluara e këtyre bisedimeve tregon se kur bëhet fjalë për negociatat mes Kosovës e Serbisë, sidomos brenda këtij formati në Bruxelles, përfundimtare janë veç problemet.